Për të folur më shumë për këtë çështje, un kam në studio për një bisedë Gerti Shellën, drejtuesi i Qendrës për çështjet e informimit publik InfoChip. Gerti, mirëserdhe. Mirësoqet. Gerti, për procesin e vettingut kemi folur mjaftueshëm, sigurisht që koha televizive nuk mjafton, por le të prekim dhe një çështje tjetër. Pra, vettingu. Vettingu ka si qëllim të pastrojë sistemin gjyqësor, drejtësinë shqiptare, të largojë të gjithë gjyqtarët dhe prokurorët e korruptuar. Por nga ana tjetër, me largimin e tyre, dhe ne do të përqendrohemi konkretisht te prokurorët. Përse nuk zvendësohen këta prokurorë? Ku qëndron problemi? Ky është vetë problemi. Pra, edhe në narrativën e deritanishme, nuk ka kriticizëm më shumë lidhur me numrin e konsiderueshëm të gjyqtarëve dhe prokurorëve që janë larguar tashmë nga sistemi, se sa me pamundësinë që sistemi i ri i drejtësisë, pra reforma në drejtësi dhe të gjithë mekanizmat që ajo ka ingranuar, nuk mund ndot që largimet e shkaktuara nga procesi i vettingut të mund të gjejnë një zvendësim në një kohë të pranueshme, në mënyrë që prokuroria, siç ishte lajmi i sotme, por gjykata që ka qenë lajm ndoshta edhe më përpara dhe do të vijojë të jetë, të mundet të furnizohen me gjyqtar prokuror të rinj, pra me magjistrat që prodhon shkollën e magjistraturës, në mënyrë që publiku të mos provojë mbi supet e veta çështjen e vonesave në shqyrtimin gjyqësor. Sot për herë të parë zyrtarisht ne kemi pranimin e krizës së prokurorëve të larguar ose më saktë krizën e mosprurjeve të reja në prokurori për të zvendësuar ata që u larguan me magjistrat të rinj edhe nga prokurori i përgjithshëm Olsian Çela. Lajmi është realisht serioz, problematika që për herë të parë sot është më zyrtare se kur për shkak se është raportuar në kuvend, pra aty ku është prodhuar vetë reforma në drejtësi, ne kemi tashmë të vendosur një problematik të rëndësishme. Okej, që larguam të korruptuarit, por shumë problem që nuk po mundemi do të sjellim ata që janë të pakorruptuar. Pra qëllimi është që të kemi në sistem të pakorruptuar, jo që të heqim disa për ta lënë sistemin fare bosh. Tako. Kjo do të thotë që kush është problemi për të dalë në thelbin e pyetjes tuaj. Më duhet ta veçoj pyetjen tuaj në dy përgjigje. Në gjykata problemi është që vettingu nisi nga sipër poshtë, që nënkupton që nuk mundet dot një student i magjistraturës i cili diplomohet të jetë magjistrat për të nisur punë në gjykata, të mund të filloj me një herë punë në gjykatën e lartë, apo të filloj punë në gjykatën e apelit. Respektivisht për gjykatën e lartë, një gjyqtar duhet plotësoj kushtin e 13 viteve përvojë pune në sistem. Dhe jo përvojë do si do, po përvojë e pacënuar, pra pa probleme që mund të bëhen shkak për përjashtimin e tij, sikurse ka ndodhur me shumë gjyqtar. Në shkallë të dytë, një gjyqtar nuk mund të fillojë punë pa patur më parë 8 vite përvojë. Tashmë është ulur, kemi raste që Ksheli Largjyqësor ka emëruar në apel edhe gjyqtar me vetëm 7 vite përvojë. Është lajmi mirë, edhe pse është si të thuash paradoksale që shkelet ligji diku për të krijuar një. Por këto kushte ndoshta duhet bërë një ndryshim. Por kushtet janë të jashtëzakonshme. Në shkallat pra në gjykatat e rrethëve gjyqësore, pra shkallë e parë sikurse një jetë normalisht, largohen më shumë gjyqtarë sesa shkolla e magjistraturës ka prurje vit pas viti. Për herë të parë shkolla e magjistraturës në këtë vit, pra vitin e kaluar, pati diku rreth pra çon në diplomim për të hyrë si vjet në mos gaboj 54 magjistrat, ndërkohë që prurja e gjyqtarëve ose më saktë largimet e gjyqtarëve në shkallat e para kanë filluar tashmë ta tejkalojnë, po themi këtë nivel. Ne kemi bërë një parashikim që nëse nuk rregullohet, si të thuash, vektori i largimeve të barazohet me vektorin e prurjeve, ne shumë shpejt do të prekim krizën edhe në gjykatat e rrethëve gjyqësore, që nuk kupton që madje vetë fakti që reforma e rrethëve gjyqësore nga 28 gjykata që kemi aktualisht, po mundohet i kompaksoj në vetëm 12 të tilla, është një njohje de facto e problematikës që mund shkaktohet tashmë që vettingu zbriti nga lart poshtë në shkallët më të ulta. Pjesa e dytë e pyetjes ka të bëjë me prokurorinë, e cila për herë të parë sot, pra sot është lajmi që vetë organi prokurorisë pranon problemet që janë shkaktuar nga largimi i prokurorëve ose më saktë nga largimi pasvendësim i prokurorëve në 116 që numër shumë i madh. Po.
Për prokurorët gjithashtu shkolla e magistraturës prodhon kontingentet apo prurjet e veta për të hyrë në sistem. Me sa duket, edhe këtu duhet të kenë shumë vite. Ka një diferencim midis prokurorëve të prokurorive të rrethëve dhe prokurorëve që duhet të jenë pjesë e prokurorive të jurisdiksionit të apeleve. Këta realisht besoj që kanë edhe kriterin e përvojës, por nga ana tjetër, ngjarja e vërtet, pra hetimi, regjistrimi i procedimit penal, marje vendimeve në kuptimin që pushohet apo vazhdo një çështje, pra ndiqet penalisht dikush i cili është dyshuar për një vepër penale, ndodhet në shkallë të parë. Që do të thotë që përsëri problemi vjen dhe përplaset tek shkolla e magistraturës dhe llogaritë e gabuara që nuk përkojnë, pra nuk e sjellin në një përkitshmëri të pranueshme largimet që prodhon vetingu me prurjet e atyre që duhet të jenë figura të pastra që të marrin detyrat dhe në këtë mënyrë të pa kompromentuar apo të pa, si thuash, pra brenda kritereve ligjore që normalisht krijojnë figurën e pasënueshme dhe që ngjall besim të prokurorit, të zëvendet detyra në detyrë. Ky handicap pavarësisht se është paralajmëruar, është sjell vazhdimisht në narrativën e ditës nga zërat kritik. Instituti që unë profesoj është një ndër këto zëra dhe që është munduar t'i paralajmërojë këto procese përpara se ato të ndodhin. Përsëri e them me keqardhje që nuk po gjen një pasqyrim real. Vetë prokurori i përgjithshëm, sot duke kërkuar bërjen e ndryshimeve ligjore, në fakt çfarë ka bërë, ka rimarr një rekomandim të para 2 viteve që ka patur instituti on për të rregulluar përmes disa artificave juridiko-ligjore, formale, nëse mund të quhen ato, ndërtimin e një procesi që na lejon që me largimin e dikujt të gjejmë mënyrat, jo vetëm nga shkolla e magistraturës, por të bërë me njëherë zvendësimin në mënyrë që mos verifikohen vakume në atë që është, si thua, teknologjia dhe burimet njerëzore në vendin vend që është prokurori. Do ishte një zgjidhje për shumë? Po normalisht është e mundur, për shumë unë mund t'ju them që sa i takon gjykatave, për para 2 vitesh ne kemi propozuar disa ndryshime në ligj që i lejon atyre gjyqtarëve që janë në shkallë të parë, pra që nuk kanë mbritur akoma radha e tyre për veting, që në momentin që boshaktisen gjykatat e apeleve, këta të mund të bëjnë një karrierë të detyruar në shkallë të dytë, meqense plotësojnë kushtin e përvojës që një magjistrat nuk e plotëson dot a priori, dhe pavarësisht se është i vetuar apo nuk është i vetuar, puna vazhdon derisa të vijë radha për të bërë veting. Ka patur pro dhe kundra një propozimi të tillë, por ne nuk gjejmë një mënyrë më të mirë se sa të bëjmë disa artifica juridiko-formale në këtë fazë, në mënyrë që të mos gjendemi në kushtet kur pohojmë me dëshpërim që një drejtësi e vonuar kthehet automatikisht në drejtësi të vonuar. Gjithsesi, kur një gjë e tillë ishte e paralajmëruar, le të themi, kur situata është problematike, a nuk duheshin gjetur më përpara këto Gerti? A nuk duheshte menduar? Pyetja është shumë e drejtë. Ka një pikë pyetje të madhe, përse në Shqipëri, edhe kur problematikat paralajmërohen, ato nuk dëgjohen. Përse në Shqipëri, edhe kur proceset, si thua, hapen për të marrë një konsultim domethënës dhe ku në procesin konsultativ komunikohet nga një shumicë domethënse problemi që pritet vi, kjo shumicë nuk dëgjohet. Pra, këto analiza nuk merren parasysh. Këtu është dëgjo 7-8 dhe bëj si di vet. Dhe në këtë kuptim, sakoj që kjo problematik është thënë, por nga ana tjetër nuk është dëgjuar dhe sot po e dëgjojmë zyrtarisht që vendoset në tavolinën e kuvendit si problem themelor, mendoj që këtu duhet fillojë një analizë e vërtet se cilat janë arsyet që nuk janë dëgjuar, sepse nuk fshihemi dot pas niveli ignorancë që ai që ndërmori këto masa legjislative apo që, si të thuash, e futi sistemin e drejtësisë në këto procese, nuk parashikoi çfarë do të ndodhte. Jo, sot jemi 4 vite pasi janë thënë ato që mund të konsiderohen efekte anësore të reformës, e megjithatë ato përsëri nuk janë dëgjuar. Duhet parë çfarë kanë synuar në të vërtetë dhe pse, pra, a ka qenë vetvete dobësimi i prokurorisë, meqense është lajmi i ditës apo dhe i gjykatave? Të dyja bashkë shkojnë gjithsesi. Një efekt apo një synim i fshehur i atyre që e kanë ndërtuar këtë arkitekturë apo që e kanë prodhuar këtë lloj inxhinierie, më vjen shumë keq në kjo se kjo do të ishte e vërtetë, pasi do të gjendeshin përballë një komploti që në një kuptim apo në një tjetër më shumë se sa e ka forcuar, e ka dobësuar sistemin e drejtësisë. Po, Gerti, edhe diçka, nuk e di nëse përmendë më herët, nëse ke këtë informacion, pra mungoj
116 prokuror. Kur, le të themi, do t'i kemi prokurorët e rinë të cilët i kanë përfunduar, i kanë ezaruar vitet e tyre të eksperiencës dhe janë gati për të nisur nga puna, le të themi. Në vlerësimet që InfoChip ka bërë, edhe në bashkërendim me analizën e shifrave me shkollën e magjistraturës, ne presim një restaurim të balancave diku në vitin 2016, më falni 2026, që nënkupton pra diku rreth 3 deri në 4 vite mund të kemi përsëri të njëjtin numër prokurorësh apo gjyqtarësh. Do të thotë gjatë këtyre viteve situata është e njëjtë? Më vjen shumë keq, më vjen shumë keq ta them, por sa i takon perspektivës së vonesave gjyqësore apo ezaurimit të backlogut, pra të stoqeve të dosjeve, qofshin këto hetimore apo gjyqësore që presin për të shqyrtohen apo të hetohen, ne duhet të përgatitemi për një dimër të gjatë dhe mendoj që vera apo pranvera e reformës së drejtësi parë nga perspektiva e publikut që kërkon një drejtësi të shpejtë, hetime të shpejta, efikase, është akoma larg. Shumë keq që e them, apo e detyrojmë ta bëj këtë pohim. Nëse është e tillë, do duhet ta themi, s'kemi si të shpëtojmë ndryshe, nëse është e tillë situata. Pa gjyqtar, pa prokuror, është e pamundur me gjithë dëshirën e madhe, apo me gjithë ligjet e mira, që ne të vëmë përpara, pra të furnizojmë me energjitë e duhura një mekanizëm kompleks kurse është sistemi i drejtësisë. Duhet të mbajmë parasysh që si në nivelin e prokurorisë apo të gjykatave, pra nëse i konsiderojmë këto ndërmarrje, prokurori apo gjyqtari është njëkohësisht edhe burimet njerëzore, edhe teknologjia. Pa këto të dyja, kjo ndërmarrje ka vetëm mure dhe për momentin ne nuk mund të kënaqemi me mure sado ato të duken edhe sikur janë tempuj të shëndritshëm, pasi në këtë fazë pa diçka brenda ato janë tempuj që si vlen kërkujt për mos thënë tempuj shterp në raport me atë që publiku pret. Gjerit, falenderoj shumë për intervistën, për pranin në studio.